personazh të ri në Portokalli, por sigurisht do të vijojmë këtë sezon me supa i spitalit. Do ta merrni supën apo ju ka sjell familja? Vërtit më mos vërtit një herë. Do ta marrësh supën se me këtë krizën e madhe shpirti. Jo, nuk dua faleminderit, vazhdo. Faleminderit. Ç'është kjo mi, nuk dua faleminderit. Faleminderit timi, unë ja çoj në i restoranti. Do ta merrni supën. Shpirti, do një supën e bashkisë apo këtë supën time? Ajë që me ka vetë ke Skënderbeu do t'ju shofë. Supa e spitalit. Supë atat narkozës vetëm kos.